arbërësit duke, dhe me thënë gjithë ky operacion dhe ku do shkoj më tej me aqë sa ne le temi mendojmë që ka material spaku me Skyn. Kjo ngjitet për të parë në dinamikë, Jonida, pasi unë e ka marrë gjithë procesin me rezerva që në kryet të herës, e ka marrë me rezerva sepse mund tjetë shumë mjaftueshme për të ngritur dyshime të arsyeshme edhe për dhe një masë sigurimi, pa tjetër që mund tjenë të mjaftueshme për gjithë personat për të 50 që kanë dzirë, por nuk e di se sa materiale do të ketë prokuroria e posaçme, do të kemi rastin pa tjetër që... është qështje materiale është apo është qështje vullneti? E tha Glidona pak për para. Të gjithë ta element të krimit, materialet kanë qënë gjithmonë aty, provat kanë qënë gjithmonë aty, me sa duket ka munguar vullneti... Unë nuk jam ekspert politike ose politolog që të them që nëse ka qënë munges vullneti apo jo. Ditë të them që pas krimit të prokurorisë posaçme ka pasur një farë ndryshimi. Me gjitha të nuk është se zhguri i themeli, sepse edhe prokuroria e krimeve të rënda ka pasur një punë të caktuar, ka pasur një statistike të caktuar, por me gjitha të unë jam shumë kundra kur jeta një njeriu dhe kur çështje të caktuara kthehen në statistike. 50 arestime, 20 ndalime, 4 milion euro, pa tjetër që mund të jenë sukses, por suksesi i vërtet është kur këta persona dënohen dhe ka provat mjaftueshme të çdo dyshimi të arsyeshëm të bazuar në prova. Pra, mund të jenë të mjaftueshme për nxjerr masa sigurimi, por në qoftë të se janë, dhe unë bashkohem me Bledin, atë që thotë që në qoftë se është vetëm skajapi apo enkroçati dhe nuk janë të ndërlidhura edhe me fakte dhe me provat të tjera, shkresore, teknike dhe shkencore, pa tjetër që unë e marë me shumë pikë pyetje dhe ka rezik edhe të dështojë të jetë si ato operacionet e famshme që mbarset mali dhe më pas pjell një mi, themi. Kështu që kjo ngjelet për tu parë, jemi shumë e herët, pasi edhe hetimet do vazhdojnë, pavarësisht se janë nxjerrë masa sigurimi, besoj që do vazhdojnë, dhe pastaj vetëm në përfundim të hetimeve dhe të njoftohet akuza, se gjithë ta janë të dyshuar, nuk janë të akuzuar, në përfundim të hetimeve do të mund të themi që deri ku mund të shkoj kjo çështje. Pa tjetër ka edhe një vendimarje të gjykatës europiane e drejtave të njerëzit, e cila... Gjykata Europiane e Drejtësisë është e Luksemburgut, e cila e ka sqaruar saktësisht... Por ka të bëjmë me direktivën e bashkimit Europian, pra i prek vendet antare... Me urdhën Europian të hetimit, i cili është... Po kjo urdhër që... Këto procedime vinë nga po ajo urdhër i Europian i hetimit dhe nga po ajo dosje e Francës, e cila ka vrazur gjithë komunikimet. Kishte një lloj rezerve, në fakt, mbasi doli ai vendim i gjykatës europiane të drejtësisë për të cilin ne po flasim dhe të cilin ne kemi analizuar një mbrëmje në review, se si do të ishte më tej procedimi, apo le themi puna e spakut në raport me metamorfozën dhe këto materiale. Ky operacion a tregon që spaku e ka të qartë ku po shkon dhe nuk ka asnjë lloj më dyshje? Problemi është i tillë, sipas kushtetutës dhe ligjit procedural, prokuroria e posaçme është organi i vetëm i ngarkuar me përkryerjen e hetimeve dhe përfaqësuar akuzën